Në këtë pjesë do ndalemi te një personazh shumë interesant, I cili ka vendosur që të portretizojë jetën e shqiptarëve, sidomos të disa fëmijëve në veriun e Shqipërisë, përpara 30 vitesh, por është rikthyer që t'i sjellë vëmendje sërish. Bëhet fjalë për fotografin Hans Peter Jost, I cili është nga Zvicra në fillim të viteve 90, menjëherë pas ndryshimeve demokratike që ndodhen në Shqipëri, kishte bërë shumë udhëtime nëpër vendin deri atëherë, I cili ishte I panjohur, ndoshta pak edhe egzotik për evropianët, për zbuluar pamje nga realiteti I rënd, I vështirë në cilin po kalonte Shqipëria në ato vite. Ka realizuar tashmë disa libra në cilat ka përmbledhur fotografi të zgjedhura nga ajo periudhë, në cilin pasqyron jetën e shqiptarëve, disa prej tyre madje jeni duke ndjekur edhe tani. Ai ka bërë një libër në I cili mban emrin Albania in between, Shqipëria në mes, pra në kuptimin Shqipëria në tranzicion, në mes dy sistemeve, besoj ka dashur të thotë. Ka fituar disa çmime të rëndësishme në hapësirën gjermane për kualitetin e faqoses si një libër fotografish. Nga një kult që sigurisht e ka punuar shumë edhe kur sigurisht vini re dhe disa nga fotografit, vjen re disa fëmijë në gjendje të mjerueshme, diku në veriun e Shqipërisë, tashmë 30 vite më vonë, Jost është duke realizuar një film dokumentar me titullin Simptomatik, ku jeni ju? Where are you? Ku autori pasqyron tani përmes gjuhës filmike përpjekjet e tij për të gjetur se ku janë këta fëmijë të veriut të Shqipërisë të cilët ai ka filmuar dhe I ka fotografuar 30 vite më përpara. Ne jemi shumë kurioz, sigurisht edhe ta pyesim për filmin e ri, I cili tashmë është transmetuar në Zvicër, dhe sigurisht I pyesim where are them? Ku janë ata të cilët ai I ka filmuar një herë një kohë? I themi mirëmëngjes, Hans Peter Jost. Good morning. Good morning. Mirëmëngjes. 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 I was explaining and I was telling about what you have done for Albania 30 years ago. For the moment, you made a documentary film about the kids in the north of Albania during 90s. Yes, right. I took the picture in 92. When I was searching them, I thought that I took the picture in 93. So it was in another location, no? So I was searching for a long time on the wrong place, up in the mountains of northern Albania. Në malet të ndryshme të Shqipërisë tot, dhe në momentin e gabuar, por disa njerëz got to know that this kind of foods they were near Kukës, ka takuar disa njerëz në Kukës, në Peshkopi. Yeah, and so then I started to search them in this place. Dhe ai nisi të kërkonte këta njerëz në këtë zonë. Why in these areas? Pse në këtë zona? Why in these areas? You are searching for them in these areas. And maybe first I was searching them in Lepush, no? Në fillim po I kërkoja në Lepush. Then I found them in Skavica. I took the picture in Skavica. I ka bërë disa foto në Skavicë. Then when I was searching around dhe më pas, ku po kërkoja në atë zonë, I got a message mora një mesazh nga Londra. Dhe ata më thanë, jam unë në këtë fotografi. Kështu që jam duke shkuar në Londër. Kam shkuar, jeton pra në Londër, personi që ka parë veten në fotografi. When this happened? Sorry? Kur ndodhi kjo? Before COVID. Përpara Covidit, pra 1990. It means 4 years ago. Okay. Për të sqaruar. Përpara Covidit, një person I cili jetonte në Angli ka dërguar një mesazh në cili ka thënë që e ka parë veten e tij në ato fotografi të cilat ai ka bërë rreth viteve 90 afër këtyre zonave. So, Peter, do you remember the first time when you came in Albania? A e mban mend herën e parë kur erdhe në Shqipëri? Patjetër. I remember. Why did you come here? Pse erdhe këtu? Because you know, when I was a youngster, kur isha I ri, 16-17 vjeç, kam dëgjuar Radio Tiranë në gjuhën gjermane. Në gjuhën gjermane dhe kisha dëshirë të vizitoja Shqipërinë, por në ato vite nuk mundesha. Për shkak se ishte zonë kufizuar, kështu që I kam pasur ëndër që për asaj kohe ta vizitoja Shqipërinë. Dhe kur ra komunizmi, u përpoqa të hyj në shtator të 91-shit
erdha me një kompani zviceriane, ajrore ka fjallën. Isha I surprizuar se çfarë ndodhte. In what meaning? What was happening in Albania? Edhe zbritja pra me avion ishte shumë e çuditshme. What was strange for you in those years? Çfarë ishte e çuditshme për ty në ato vite? In Albania, I mean. No, you know, the first things it was the structure of all this, it was very poor. Ishte që Shqipëria ishte e varfër dhe mikpritja ishte mrekullueshme. Ishte diçka e mrekullueshme, mikpritja shqiptare. Dhe një shoku imi, I cili e kishte vizituar Shqipërinë disa muaj më përpara, më tha: "Të lutem," më tha, "sill sheqer, oriz dhe gjëra për të ngrënë, sepse ata nuk kanë asgjë për të ngrënë." Dhe unë e mbusha çantën time plot me oriz dhe me sheqer dhe solla në Shqipëri, from Switzerland to Albania. Dhe ishte shumë from Switzerland to Albania. You bought them all these things. Okay, ai ka bler gjitha këto gjëra në Zvicër për të sjellë në Shqipëri. No, just at the beginning. No, I mean in the beginning, no, in 91. Yes, in 91 I mean. Yeah. I'm talking for 91 also. Po tregon për vitet 91 që ka sjellë nga Zvicra sheqerin edhe orizin. And then what else did surprise you in those years? Çfarë tjetër të surprizoi në ato vite? Then I made some friends. Dhe atëherë bëra ca shok. Dhe me këta shok, morëm një makinë dhe kemi udhëtuar në gjithë Shqipërinë. Kështu që kam vizituar gjithë... Dhe thot që njerëzit e cilët jetonin në zona pak më të larg këta zona rurale, filluan të vinin në qytet, në zonat si Kamzës, si Tirana, ishte një ngjarje pak e çuditshme. It was very good for a photographer because ishte diçka e mirë për fotografin, thot. Sepse njerëzit e cilët qëndruan disa vite shumë vite në komunizëm, për ta ishte diçka shumë e mirë që shihnin të huaj, të cilët mund të flisnin, edhe ishte momenti që pra territori kufit ishin hapur dhe mund të komunikonin dhe me të huajt. What did you find interesting about Albania when you started listening to Radio Tirana in German language? Çfarë të duk interesante për Shqipërinë? What did intrigue you to come here? Radio Tirani që të intrigoj që të vije dhe ta shihje. No, they make the propaganda. They say that in Albania all the people have the same salary, all the people have the same education. Që në Shqipëri janë të gjithë të barabartë në një farë mënyre. Nuk ka as të varfër, as të pasur, nuk ka diferenca mes njëri tjetrit dhe sigurisht kur je I ri ty të bëjnë përshtypje këtë gjë, ti mendon që a thua është e vërtet një ngjarje e kësaj natyre, por e ka fjalën që ka qenë kjo ka qenë propaganda komuniste në atë kohë që fliste për barazin. Por ishte I ri dhe nuk e kuptonte. Then they say no, with long hair, with a beard, you can't enter, and with a t-shirt. Dhe sigurisht kishte disa rregulla, për shembull me mjekër, me disa lloje mjekre apo modele flokësh, bluzesh, apo mënyra se si visheshe, nuk duhet të hyje, nuk të lejohej dhe kjo sigurisht e intrigonte edhe fotografin ton për ta njohur këtë vendin që sigurisht në pamjen e tij nga Radio Tirana I duke e çuditshme. When you went back to Switzerland, how were you feeling after visiting Albania? After capturing those pictures? Kur u ktheve në Zvicër, si tu duk eksperienca në Shqipëri, si u ndjeve? Thot po, prej ati momenti thot, jam kthyer në Shqipëri disa herë brenda vitit. Për shkak se punoja si një fotoreporter, dhe ata kanë shumë gjëra të cilat ju mund t'i mbulosh në Shqipëri në atë kohë. Do you remember specifically any situation that happened in 91, 92, in that period of time? Mban mendoj një situatë specifike në 91-92-shin? No, it was specifically it was 97, no?
97-a, thot, më mirë shkem aty për të folur. I'm not a war photographer, so I was a Nuk jam një fotograf lufte. Jam i friksuar, thot. Unë nuk jam një fotograf lufte, ndaj sigurisht po kanë friksuar e gjithë situata 97-ës me të shtënat, ka qenë një situatë, një kohë e vështirë në cilën unë e kam vizituar. Kështu që mendova se nga një moment që nuk do vija më për ta vizituar Shqipërinë pas asaj që pash në 97-ën, and then when did you come back in Albania after 97 dhe më pas në 97 kur u ktheve sërish në Shqipëri? Yeah, but only in 2009. 2009 dhe pas 97-ës është kthyer në 2009 në Shqipëri, pasi ka thënë që Shqipëria nuk është e vështirë. Në 2009 mbylla disa projekte të tjera, udhtova në përbot, sigurisht vazhdova punën time. Dhe isha shumë kurioz, thot, të shihja se çfarë ndodhte, sepse pas 97-ës, pra deri në 98-ën qëndrova në Shqipëri dhe sigurisht pas kaq viteve isha shumë kurioz për të parë Shqipërinë, isha shumë i mahnitur edhe i çuditur nga ajo që kishte ndryshuar. What was different in 2009 when you came back again in Albania after 10 years of missing this country? Çfarë të duk ndryshe pas 10 vitesh që i mungove këtij vendi në këtë rikthim? What was different from the Albania that you left in 97? I don't know your age. Nuk e di moshën tuaj. I was born in 97. So all these broken cars along the street. Makinat prishura, rrugë të shkatruara. Njerëzit nuk dinin të jepin makinës, për shembull. Bënin aksidente. Dhe kur erdha në 2009-ën, pash që rrugët ishin më të mira, njerëzit kishin shkuar në shkollat e autoshkolla për të ditur se si t'japin makinës. Sigurisht situata kishte pak më shumë trafik, Tirana ishte ndryshuar, nuk mund t'i jepje makinës shpejt si në vitet që kishte qenë ai. Madje dhe ndërtimi ata kishin ndërtuar. Si për shembull Tirana, Shkodra, Durrësi, zonat kryesore ishin ndërtuar shpejt 10 vite, thuajse 10 vite më vonë. Kështu që kishte ndryshuar mjaftueshëm. And the people? Anything changed? Po njerëzit kishte ndryshuar diçka? Because you were explaining that Albania was poor, but you found a great hospitality in 91 when you came for the first time. And then in 2009, po për njerëzit, sepse na tha që në 91 kur kishte ardhur ishte një vend i varfër, por me njerëz shumë ikpritës. Në 2009 kishte ndryshuar kjo gjë? Of course, now 30 years have passed, no? 30 vite, thot, kanë ndryshuar, por njerëzit të cilët janë mësuar t'i shohin të huaj, edhe njerëzit shqiptarët kanë ndryshuar paksa, sepse në fillim në vitet 90, ata ishin shumë të lumtur t'i shihnin të huajt, t'i njihnin, të flisnin me ta, t'i pyesnin. They have been very interested in foreigners, but now we are used to see all this strange, no? So what was the common question that everybody was asking you? That they were curious about foreigners. Pyetja që thuajse të gjithë ta pyesnin. No, usually at this time they want to have a car, no? So they ask for cars, no? Ata pyesnin për makinat. Për shembull thonin, si mund të marr një makinë, si mund të marr një makinë si kjo, sa kushton? Ishin shumë të interesuar për makinat. Dhe në këtë kohë, sigurisht, sikur se ju mund ta imagjinoni, nuk ishte lejuar që të kesh një makinë private, personale, kështu që sigurisht dhe interesi i tyre ishte i madh. What about the 5 boys in the picture? Po, pesë djem në fotografi, because you made a documentary film about them 30 years after meeting them for the first time. Se ke bërë një film dokumentar 30 vite. Why this picture? Why this picture and not another one, another portrait? Se kjo foto dhe jo një shkrepje tjetër. Sepse kjo foto
it was on my wall, no, on my Kjo ishte në kuletën time. Studio, no. Wall or wallet? Wall. Wall, në mur. And once I asked myself what they are doing like this, no. So I was curious. Dhe një ditë thotë teksa unë kisha këtë fotografi në mur, mu desh bëra një pyetje, po këta fëmijë ku janë? Dhe sigurisht duke ditur që shumë shqiptarë janë larguar nga vendi i tyre dhe në një farë mënyrë kjo më shtoi pak edhe kuriozitetin për të ditur pak më shumë për ta. Dhe jam shumë kurioz për të ditur se si kanë qenë të veshur, sepse sikurse mund të shihni, ata kanë qenë të varfër edhe doja të shihja ndryshimi. Are they 5 boys or is there any girl between them? Even girls. Okay, e pyes nëse janë të 5 djemt apo ka edhe vajza, apo po thotë janë djemë edhe vajza kjo peshja në cilën ju po shihni që është përdorur edhe për dokumentarin e tij. Yes, please. So you are telling us that you had this photo on your wall and then you wanted to make a documentary film to see this kind of transition 30 years later. And what did you found? Did you found them, firstly? A I gjete, sepse ke bërë këtë dokumentarin për gjetur tranzicionin tënd. Sorry, can you repeat it again? I found them in London. E ka gjetur atje në Londër. They were living in London. Pjesa më e madhe e tyre po jetojnë në Londër, një pjesë tjetër jeton në Kamzës, pra afër Kamzës në Tiranë. And I visit especially the boys. The ladies, they didn't want to appear on the film, on the documentary. Dhe ai thotë që zonja nuk kanë dashur që të dalin në kamera, në filmin dokumentar, por djemtë i ka vizituar. The main person, no, Tony. Tony, karakteri kryesor, personazhi kryesor. Who is Tony on the picture? Do you remember who is the Tony on the picture? We have the picture right now. Yes. Kush është Tony, e pyet Flori nga këta që shohim në fotografi? The one in the middle. Ai që është në mes. The one in the middle, no? Ai që është në po. Yes. Ai që është në mes thotë ai. The curly one. Yeah. Ai me flokët kaçorela që është në mes. Okay, so you found Tony. When I went to London. Dhe kur shkova në Londër për të treguar atyre fotografitë, sepse kisha disa fotografi të tjera të kësaj situate. They told me that they are in one time they are very grateful to me to have this picture because ata më thanë që për ta është një moment shumë i rëndësishëm sepse kjo është fotografia e vetme e tyre që kanë nga fëmijëria e tyre, sepse s'kan pasur mundësinë. Nuk ka pasur ndonjë fotograf në këtë zona malore, kështu që për ta është një kujtim i rëndësishëm. If they are not not nice. Edhe pse sigurisht thot ai nuk janë të veshur bukur, por është një kujtim i rëndësishëm për ta në atë kohë. But what was Tony doing right now in London? Çfarë po bën Tony aktualisht në Londër? Now Tony comes back to Albania. Tony është kthyer në Shqipëri. He went back to Albania because of the age of his parents. Për shkak të moshës prindërve të tij. Tani ai punon në Gjermani. Ai pas 2 viteve la Shqipërinë për të rikthyer. And the others për të kthyer në Gjermani. And the others are still living in London. The other one from the picture. Po të tjerët janë duke jetuar ende në Londër? Po janë duke jetuar atje. Did they watch your documentary film about them? Were they working? A kanë parë ata filmin dokumentar të cilin ti ke bërë për ta? Yeah, they have seen. Po, e kanë parë. No, they like it, no. E kanë pëlqyer. In Switzerland on this Sunday evening when I showed the documentary in Switzerland. And a lot of Albanians edhe në Zvicër, kur u dha në fakt ky film dokumentar edhe shumë shqiptar nga Kosova, Maqedonia dhe Shqipëria kanë ardhur dhe kanë parë filmin dhe kanë thënë që është diçka shumë e bukur sepse ky është realiteti shqiptar i viteve më përpara, nuk është një show, por diçka që është arkivuar, po thot ai që ka treguar realitetin. Prandaj dhe sigurisht to have this because they say that in Albania wouldn't be possible to make I thought që nëse nuk do kishte qenë për mua because they want to appear
nicer, no? I mean... është mirë thot, sepse një farë mënyra e ka zbuluar realitetin e tyre duke fotografuar dhe sigurisht është një lloj arkive që e ka krijuar për realitetin duke treguar të vërtetën. But after so many years, like now have passed like 30 years or more, do you still find it interesting Albania to be as a photo reporter? Or are you traveling right now on any other country? Pas shumë vitesh, Shqipëria është ende intriguese për ty, për të bërë fotografi. Ka ndryshuar shumë, nuk është më njësoj. Në vitet 90 ishte më mirë që të bëje fotografi të mira. Tani ka ndryshuar. Isha në tetorin e shkuar, isha në Kamzës, në Bathore, dhe i tregova këtë film. Në Bathore? Okej, e ka treguar që e ka treguar këto dy filma edhe në Kamzës dhe në Bathore. Reality. And reality. Yeah, and Hans, you've been traveling a lot, I think. You've been visiting a lot of countries, right? Yes. Okay. Who do you compare the Albania of the 90s? Me kështë do ta krahasoj Shqipërinë Would you do any 90s. comparison? I never have been. Yeah. I never have been in North Korea. Unë nuk kam qenë në veriun në Korenë e Veriut. It was like North Korea. Por besoj në ato vite, pra në vitet during the dictatorship it was pra gjatë periudhës së komunizmit. Gjatë periudhës së komunizmit Shqipëria ishte si Korea e Veriut. Well, we'd like to thank you and also to congratulate you for the documentary film that you made for Albania.